Për të dytën ditë radhës dhe që prej fillimit të punës në zyrat e gjendjes civile, ato janë shoqëruar me rathe gjata në të 5 njësit bashkiake të Vlorës. Ribëria e dokumentave çdo vit si për pension, për invaliditet, patentat e të tjerë, përfshirë edhe ato që duhen për emigrantët kanë bërë që për të dytën ditë radhës të ketë fluks njerëzish të cilët kërkojnë të pajisen me certifikata. Qytetarët ankohen se personeli është i pamjaftueshëm për të përballuar fluksin, si dhe sistemi interneti dhe ai kompjuterik është tepër i dobët, madje shkëputet si pasojë e rrjetit të dobët dhe mungesës së energjisë. Qytetarët sot kanë mbajtur radhë që në mëngjes dhe presin me orë të tëra për një certifikat të vetme. Pritëm një orë gjysmë në radhë sa për të marrë një certifikat. Për invaliditet, për ndihmë ekonomike, për unë e kam për invaliditet. 2 orë gjysmë. Ku më harova? Po nuk ka linjë, është edhe linja shumë e ngarkuar e internetit dhe në përgjithësi nuk funksionojnë edhe këto zyrat. Vlora ka më shumë se 200.000 banorë si bashki. E si e tillë, 5 rajonet e gjendjes civile janë të grumbulluara në një pikë të vetme dhe gjithnjësa herë ka pushime të gjata të administratës, ka dhe rathe gjata në përsportele, qytetarët shprehen se asgjë nuk ka ndryshuar dhe se kjo situatë përsëritet çdo fillim viti dhe çdo verë.